Nëse i ka prokurorin, nëse i ka flagrant, jo, në flagrant se cili që zihet duke bo vepër penale, ai arrestohet e me pastaj dorëzohet tek prokuroria. Prokuroria me pastaj a ngrit. Po, sipas ligjit të shtetit të Kosovës. Vetëm pak, ose këtu e dëgjuat ta shfrytëzoj, do dua ta shfrytëzoj presencën e zotit Dugolli, edhe natyrisht edhe zotit Kërstish. Kërstish vazhdimisht gjatë periudhës fundit kohore, sidomos pas situatës së krijuar në veri, thot, po shkilen drejtat kolektive të serbëve në Kosovë. Ndaj serbëve në Kosovë po bëhet një lloj trysnie e paparë që s'ka ndodhur deri më tani. A është e vërtet kjo, a dhe si e konsideron ti zoti Dugolli? Dgjoj. Tani le të jemi në këtë moment. Unë që 3 vite jam deputet dhe antar i Komisionit për çështjet e sigurisë të mbrojtjes, pra jam nënkryetari i Komisionit për çështjet e sigurisë të mbrojtjes. Dhe dallimi për këtë që po thot zoti Kërstit që ka shkelje të drejtave të njerëzve apo kolektive të serbëve nuk qëndron fare. Unë po ju them një gjë. Para 3 vite ka qenë shumë problem me shku në veri të Kosovës, edhe si qytetar e mos flasim më si deputet, si nënkryetari i Komisionit për çështjet e sigurisë. Dhe në një moment kur kemi shku, kanë qenë ende serbët në policinë e Kosovës, pra ata komandantët e policisë rajonale, të cilët më pastaj u pa që i shërbejnë Vučićit, por ne kemi pa edhe aty kur e kemi vizituar. Do Dugolli, gjithu ditë që i shërbejnë po duhet të them, ata kanë qenë pengesa kryesore për zbatimin e ligjit. Jo, prit tani është me shumë rëndësi ta shohim këtë debat, se edhe siç e dini edhe ti, siç e dini edhe ti, për momentin është duke. Siç e dini edhe ti, qytetarët serb kanë qenë hall të madh edhe për të lajmëruar krimin e kontrabandën e korrupsionin, sepse nuk kanë pas ku ta lajmërojnë. Ata serb cilët kanë pas uniformat e policëve. Ata kanë bashkëpunu me Radojçiçin, me bondat e ti, dhe qytetari ka qenë hall të madhë. Tashi, ka dallim të madhë. Mo, që ato bonda nuk i keni zoti Kërstiç, edhe unë fatbarësi e madhe. Unë si instalu atë aparatin e shtetit të Serbisë në Rio e vendit. Po, Dugolli, populli së pjesa që jeton atje nuk... Për çfarë ta shohim, Rivan, vetëm vetë se këtë moment e kemi interesant, këtë balavaqimi. Unë para 2 ditë kam qenë veri të Kosovës, qytetarë serb, pashë plët, isha me një manifestim. Po, më nënë që ata janë e pranojnë Republikën e Kosovës, apo? Po, unë nuk i hinë mendje në zemër kërkuj. Sjellja e qytetarëve reflekton... Në vitin 2014 kam qenë pjesëtar i Forcës Sigurisë të Kosovës. Dhe në uniform kam shku në vush të re, kur një civil, serb, më pa në uniform dhe më fletë, tha jam pjesëtar i policisë të Kosovës. I shardhaj një punë me kryu të një mjeshtëri i kerëv, i vetë ura. Edhe unë thamë, si është puna? Tha, si është puna? Tha, si mos ma keqë? Tha, pse? Tash, po ti polici, pse po tha, qytetarëve të ndershëm, tha, ju ka orë këtu të hunda. Po thash ti polici, pse s'po zbatën ligjin? Tha, ku me zbatu ligjin? Tha, e për orë të mi, ta bashkëpunojnë me Prishtinën, me zinxhirin komandus, dhe unë edhe nëse ngris, ndoni padi, ndoni ankes, e ngris qytetarëve, tha, unë veç mujnë më më largu pe i punë, po nuk shkon më të tje. Sepse krimi ka qenë i strukturuar. Dhe për vërtet, mu pa dhim të atëherë dhe nuk e besova bashkë në qatë shkallë. Mirë po, ma vënë u vërtetu, për shkak se qytetari thjesht në veri të Kosovës ka qenë viktima permanente e aty në strukturat të cilët... Hajde kërstisht të një qojmë dhe bak, hajde të abim debatin. Hajde të abim debatin. Kushe ka kriju ato strukturat? Po, po, ka dale partneri politike juaj, lista serbe. Po shumë e vërtet. Kushe ka organizu mbrojtjen civile? Lista serbe. Lista serbe me Vučićin? Që do me thonë,
Qindrat edhe mijët vendat e punës nduar të bosat e listës serbe. Shumë e vërtet. Ku janë qytetarë të zakonshëm? Ajo është problemi. Po pikrisht, tash kanë rru... Qeveriet jonë e kanë bo jeranime ata njerës. Kështi që po dhëtë po shkilën drejtat kolektive. Edhe ne jemi tash. A shkilën drejtat kolektive. Ku jemi? Nuk është e vërtet. Që? Po, me dy fjali. Hajde ta... Me dy fjali. Hajde ta... 18 muajt e fundit. Ne kemi Gjakovën e Miloševićit në veriu e vendit. Që do me thonë, çka? Pushtetin lokale civile, cili jetu shërbu veç kryeministrin vetë, cili është i zgjedhur me 75 vota. Jo... Nuk shkon... Ja. Kundër... Kusht kanë dalë me votu? Kusht kanë dalë? Pse s'ke dalë me votu? Se s'ke dalë, edhe një pëtë thamë... Kryetarja jone ka shken ligjit... Investime... Edhe kushtetutet e shtetit e Kosovës... Investime kapitale... Qëse keni shpal ju zgjedhet në atë atmosferë kriminale... Investime... Kur nuk kemi atmosferën e lirë për zgjedhjave... Investime kapitale në veritë Kosovës... Për qëto 3 vite, ka ma shumë se sa që 20 vite... Pa. Investime kapitale... Ku? Në veritë Kosovës... Po... E po... Po, investime kapitale për këthim e shqiptarve në veriu e vendit. E pse shqiptarve... Jo, të pojtu me ato, se cili njeri është dhe Kosovës, jo, e ka drejt me këthim në vronën e vetë. Petëm, kërstis, nuk mund të dhemi krasimin, të themi e kemi Gjakovën e Miloševićit, s'mund të dhemi, se Miloševići ka vran njerës. E kemi Miloševići pushtetin... Petëm pak, Miloševići ka orkestru genocid. Nuk mund të apojmë atë krasim. Qo se serbë niset me uqekërën e vetë, do të shikimi edhe ftyrën e ketë regjimin. Nuk drejtim jemi të shku. Nuk shkon njerëz sërb e veriu e vend. Unë jam gazetar. Unë nuk jam politikan. Unë jam gazetar. Jam të prezentu veç faktet. 20 muj sërb e veriu të vendit jarë burgosur nga shtetin policore. Ndigjo. 20 muaj të fundit. Ata mermenja sërb të organizojnë uqekën e vetë? Po, ndigjo, Radoqiqi provoj. Provoj, por... Ai nuk është serb, ai është listë serbe. Jo, jo, Radoqiqi është i listë... Unë flasë për serbë, zakonshëm, por, për serbë. Por po them se ata qytetarë të shtetit të Kosovës kanë pasë me mojë citatën... Okej, okay, kam një ndërhyrje, vetëm për pak për ta qartësuar me që e kemi kohën me shumë rëndësi.